Sì, per dollari. Sali, tu per la carne Melting Grove. Come può? Carne Melting Billy Grove. Ma ci metto una, ma ci c'è la vodka. Ah, ti colpa di insolto a tu serbeio, ne colpa di insolto a te, mi ha serbeio. Ci scalut che dovrà ma un hang, ta mun ci dai. Va, loi, pat calde, ci stelle, te ne duce, colpa via, bai, romi. Se pizzielli si tu ne cotas mangiesi. Fa ci spavno le goia cura. C'era grosso ne baklove ne ho tre ores. Ti schine voi, sem te c'è macchi te. Io poi ve smicono, ne nuchi hoscio. Ah, dici se ha di. Io ti beni han. Ti to homer, ti to homer. Ti che no ka baklove che han vete psi me credi. Questo vi doglia. Losti. Ah, cucù. Ani c'ha bota, c'è dai terta, dai baklova, a pot strand, tak sti kulec. Ai ande sfise, ai ciuscia. Cognazune? Kthizhen, kthizhen. Aha, po, me i thonë ta vëkri. A janë doktize kulec, që shpë den? Sa shku shlejtë, janë doktize. Që shtë të bota? Po, ha, ha. A janë të mira? A janë të mira? Tybe. A për të thejken? A? O bet pjedo i motra. O i shëfi për të nëllet shtypja. Ka dal? Ti shush kam qeve për e tu kativuj. O kam qeve qashtu me gjute për se më rrime tujt. Se të kujt ka uj heq. Valoj vuj për uj për ju ka lëzaj. Sëfi a ki qit vet. A? A ki qit vet. Jo, interesant, kërëm qunë më në gjestë shinkon. Për vetë e për dalit e kësha. Për bat me qit për e. Do, në të anë a ki qit vet. Për në më qit një. O, zëtë më të mira. Shit i far. Qërë shqiptori, vjenë në shpitonit për pëdova ki qit vet. Je, erdhe gratë e kejshive me qitin. Për në mërë qit vet. Ty be na kem të dardonja kem. Pe? Kalzaj. Dardonë? Ujë si në kohë halë, opa. Ja, pa, kërë kikon, se për më duke, të shka në të zëti, kikon për kërë të shka. Ja, të dardonë, ma vëngë, në me shkuë. 30 ditë i ka posa Amazoni, Sofie. O, valohi, për të kalzaj, ha. 30 ditë. Po, pra, a la hile betë. Po, rëndë. Që shka lutë? Mirë, për në zërë. A u lëtë, se ti e pak ma e dollë, jo dollë në meshë për kështu, ke arritë kërë shumë, me ta boj pytje. Ta dushë. Që ki farë... Po, hajt. Që ki farë presidenti ju në apëllun duket, a si fëmija është ka? Luda? Po, herë për të toksa duhet mu përgjëllu. Herë për të toksa duhet mu hekë. Herë për të toksa mës mu hekë. Herë për të për du bashkim, herë që bashkim, për du agim. Shka për ta mërmenja, për... Po, shi që sali? Po, shka shi që i betë? Po. Mener me thonë duhet a jo të për më shi qëna? Ti a di bajerobi për kësyrë të më ma përmen presidentin e bashkimin, fitimin, blerimin a? Uaj, Sofina... A i gori të po dit bajerobi? Unë ju më le e ju më rrit me loj me përdu me koma e... Po, qëla kloj me sali? Që të televizorit? Po, këma gjeru e 30 dit të shkrama Amazoni, as kom hunger, as kom pije, kur i vjen dita e bajerobi. Shkoj me lollën i nani gjanije. Shtipën për mërë, këti muhet president. Si këtë në herë rrët e peja, Radio Televizioni Prishtinës ku kënëjshin, jashta edhe ju. Bravo Jeku. Halal Jeku, vjek një pikoqe tash. Jeku, vëllo jeshtë. Fiko e ke morë me që të recetë për të mija. A pëti kona? Gëm, ti kom shtranë salën krejt. Pej, kom shtrepje, ti kom qilë dritore të përmutirë ma shteta. Ti kom morë dy fema. Me fem. E të me shabje të fëmë! Të përsham me një vëllë! Këtë e këmur të këmë tjetë! Rap, veç farë pa klove ka në allë! Nuk e për